Edhe pse sipas kryeministrit Edi Rama, 61% e qytetarëve në pyetësorin e Këshillimit Kombëtar ishin shprehur pro legalizimit të kanabisit për qëllime mjekësore. Shumica e qytetarëve të intervistuar nga News 24 janë skeptik për këtë nismë të qeverisë dhe shprehen kundër. Sipas tyre legalizimi i kanabisit, qoftë edhe për qëllime mjekësore, i hap rrugë kultivimit të paligjshëm të tij. Sipas qytetarëve në këtë mënyrë do të pasurohen disa njerëz, ndërsa të rinë do të dëmtohen. E ka pas legalizuar, që e kërë në pushtet, është vendi nëmër një mbot për drogë Shqipëria, për kanabis. Po flasim gjithmonë për kanabis mjekësor kurativ. Ajo, është e njëta gjoha, është. O kompletërën, se tjetë është për kanabis mjekësor, ishe bo që në dhe shatën. Tani është vetëm për rejtë, vetëm për të bletë lekë. S'kemi qenë dhe akorda si herë. Për që farë arsujet? Arsujet janë dhjenë se aty duke legalizuar kanabisin këtu do bëhet nami. Mjekësori i thonë, se që do bëhet pasaj më mrapa. Për mu mos të legalizohet. S'jam në të akord, ja. Jo, a i kanabisi efektin e vetë si me mjekësi, si pa mjekësi dhe bëjt vetëm. Unë nuk jam specialisti këtire punve, po unë nuk jam të akord. Kanabisi ka pasojt e vetë. Dersa gjithë bote e kritikon. Në që se ne e lojmë lirë, që gja e kemi zhvilluar, aktualisht, pa mërësit se nuk është i deklaruar, do shkatrojnë gjona dhe më keqë. Êshtë gjithmonë kanabis mjekësar? Gjithmonë kanabis është. Unë jo, se jam dakord. Për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Për tritë, për çfarë arsye? Për çfarë duhet ajo? Ja, absolutisht. Për çfarë arsye? Po arsye është sepse është kanabizuje Shqipëria, se do të bëjmë kanabizim tjetër me le. Por nuk është Shqipëria, nuk ka qeveri Edi Rama për të kontrollu kanabizimin. Se ne po e shohim kanabizimin se çfarë ndodh, e kupton. U bën kaq kohë. Qyme Lazaratin direkt u del jashtë kontrollit. Do pasurohen disa ata që janë zot me e lujt drogën. Jo, jo, ata që e lujt drogën do pasurohen. Ata lejoj gjithë fshatin një lujt drogë. Mës milin domate, mës milin zazavate, do të urën mës drogës. Do tjetë për qëllime mjekësore, kanabis? Do tjetë, po këtu akoma nuk kanalizohen ashtu si që duhet. Qytetarët që shprehen kundër janë skeptike dhe për sugjerimin e kryeministrit se një nismë e tillë do të rrisë ekonominë e vendit dhe do të hapë vende pune. Ai s'po siguron punë për gjysmën e popullsisë që ka ngjerë Shqipëri dhe siguroi punë me kanabis. Unë nuk jam pesimist në këtë drejtim. Asnjëherë në botë. Janë gjithë gënjeshtra. Asnjë nga të pyeturit nuk e kishte plotësuar formularin e Këshillimit Kombëtar. Ata thonë se formulari nuk ju mbërriti në banesë dhe nuk duan ta plotësojnë. Jo, jo, jo. Pse? Po edhe si u qirë të letë të dinin, asë nuk kërsojo. Ja, ja, nuk kërsojo. Pse? Po nuk më duke dhe arsyshme, nuk më duke arsyshme, sepse nuk gjej, nuk e shof, do më thënë, që tjetë formën e një referendumi. Kjo është si me ndonë qeveria, si me ndonë vetë aji. Ja, ja. Po si si e vlenë të plëtsot, e jem pyrët me idiotë që mund të egzistojnë. Pa që domën, që dumë. Jo. Së më gardë. Jo. Më ka ardhur. Më të pak të ishin qytetarët që e mbështesin idenë e legalizimit të kanabisit për qëllime mjekësore. Si pas tyre, kjo është një nismë që do t'i shërbej popullit. Në duhet bëndë disa për logaritje, po e përgjithshmja pozitive. Se jeni dakord? Shëm i dakord sepse ndimon ekonomin, asgjë tjetër. Sa ku rrejnë duhet shef njerëzit, mjellik dhe mjellë e rej, të mjellë dhe të dim që drogën e ka Shqipëria. Mëse mjellë domate, sveza, mjellim drogë. Plotësisht dakord jam. Me kalim kohë, ajo do ngelet pa shit dhe s'ka për të umjell në asnjë vend në Shqipëri. Po nëse është për të mirën tonë, atëherë le të lejohet bëhet. Unë jam dakord në qoftë se i shërbej popullit, po si shërbej popullit nuk jam dakord. Rritja ekonomike mund të ketë, për arsye sepse do bëhet tregtimet siç bëjnë këta privat. Për qëllime mjekësore, pa tjetër. Edhe unë jam me mendimin në qoftë se shikohen, bëjnë ligjet e sakta të gjitha, të shitet. Edhe fshatarët punojnë, edhe ata punojnë, marrin dhe ata një lek, marrin dhe nxjerrin bukën e fëmijëve. Debati për legalizimin e kanabisit të rikthehet në opinionin publik pas 5 vitesh. Fillimisht ideja që kanabisi të përdorej për arsye mjekësore u tha në vitin 2015, por u kundërshtua dhe që atëherë nuk u përmend më, derisa Edi Rama e shtroi si pyetje në formularin e Këshillimit Kombëtar.